Presidenti Bajram Bega i qaqëndrimit në provincën e Kozencës në Kalabri zhvilloi një vizitë dhe në Rai Kalabria, një institucion mediatik që mbron të drejtat e pakicave etno-gjuhësore. Në ceremoni ku ishin të pranishëm drejtori Rai Kalabria, drejtori përgjithshëm Radiotelevizionit Shqiptar Alfred Peza dhe prefekti Kozencës, kreu i shtetit shprehu mirënjohje për angazhimin dhe kontributin e Rai Kalabria në promovimin e gjuhës, kulturës dhe traditave arbëreshe. Kënaqësia është e veçantë për faktin që kjo vizitë korrespondon edhe me miratimin e rezolutës nga Komisioni i Mbikëqyrjes së Shërbimit Publik, me anë cilës mbështetet transmetimi nga Rai Kalabria i gjithë programeve në gjuhën arbëreshe për vitet 2023-2028. Transmetimi i programeve të tilla nga Rai Kalabria në kuadër të ruajtjes nga Italia të gjuhëve të minorancave do të ndihmojë që kjo gjuhë të ruhet, të promovohet dhe të trashëgohet më tej. Një kontribut shumë të rëndësishëm është edhe mbështetja e kandidaturës së përfshirjes në listën e trashëgimisë verbale dhe jo materiale të UNESCO së trashëgimisë arbëreshe të quajtur Moti i Madh. Dhe për të mundësuar këtë iniciativë, presidenti Bega i garantoi se ka një bashkëpunim shumë të mirë dhe të mirë koordinuar mes autoriteteve italiane dhe shqiptare. Gjithashtu kreu i shtetit apeloi për nevojën e lejimit të mësimit të gjuhës arbëreshe në shkollat e komuniteteve krahas lëndës italiane, siç është e parashikuar dhe në ligjin italian. Presidenti Bega i nderoi stacionin televiziv Rai Kalabria me dekoratën Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Presidente.